Temte YouTube, sa dhe të prezentoj një targë speciale që mund të përdorni, është shumë e lehtë vetëm në raste speciale, është shumë me pak duhet me design që të punohet. Shpresoj se do t'ju pëlqej, se në këtë rast ka marrë 4 vo, shumë i pak të poshtë, ja. 4 vo, spec të kuq, kemi prej shumë të im, të kip, cip të reja, vetëm bishtat, dhe pak thomë. Ja, pra tash po fillojmë me temperaturën të mesme. Pra mos të harroj, më harrova më herët që ta qesin vaj. Kjo ishte numër 1. Jo, tash do të prejmë që të dizajnojmë pak.
Представителю поліцей. Зе. Ju pješte vogel Ajvara. Ja, kjo është përfundimi. Shpresoj që ju pëlqen.